Baricani nga Dojtë Qevele do tjetë me mua në këtë lidhje të drejt për drejt për të diskutuar rrëta sajtë shfar për ndodhë në Gjermani. Bari, mirë më në gjesë. Mirë më në gjesë, Esmeralda. Shumë kush e lidhje këtë kriz, edhe pse kishtë njësur prej disa kosh në Gjermani në fakt me zjedhen e Donald Trump, ishte efekti pari Trump, ishte një nga, <laughs> ndoshta edhe ironit që ndodhin, Cukru, ndodhin. Ne, ne, ne bëjm, ne në ndodhë. Ne gazetarët ndonjëherë i bëjmë, ne gazetarët i bëjmë ndonjëherë disa ndërlidhje interesante, në fakt, jo, ja, nuk ka lidhje me Donald Trump, Në atër është që është një moment vërteti pa për shtatëshëm për uh, rënjen e një koalicioni qeveritarë. Qeveria akoma është duke funksionua në atër mirë po uh, koalicioni qeveritarë më nuk e Qeveria është paka shumë mund të them ashtu e cunguar, sepse, uh, si që the edhe ti, Kristian uh, Linder më nuk është minister i financave. Kristian Linder është kryetar i partisë liberale, partia liberale, socialdemokratët dhe ekologistët, pra uh, partia e gjelbër kanë qenë në koalicion tani kemi vetëm dy parti të cilat nuk e kanë shumicën në Bundestag, mirë po kjo me Trumpin të drejtën është një rasti, ndonse natyrisht është, është rasti e çuditshme. Mirë, liberalët largohen nga koalicioni, por duket se disa ministra nuk janë bindur kryetarit të tyre, pra me sa duket edhe vetë brënda partis ka probleme. Në, nuk janë disa, e të është vetëm një, mm -hmm. Folker Vizing, Ministri Komunikacionit dhe Qështjeve Digitale, kështu e ka zërtare shtitullin Ministria e ti, e, a i tha se kancelari Scholz e ka lutur që të vazhdoj punën, ndërsa e ka pranuar, e pos për të mos nga rkuar partijin e ti politike, do të tërhiqet edhe nga partija politike, por si qaj nuk do të bëhet pjesë ndo një partijet tjetër, pra për të eliminuar të gjitha spekulimet, se tani ai do të kaloj në një partijet tjetër. Si do qoftë, dere tani kemi vetëm një largim të Volker mm -hmm. Vizing, dhe interesantë shumë, sepse ti e përmende në sondajë që partija liberale në fakt para daljes nga koalicioni ka pasur vetëm 3% të, të, të votave në sondajë, mirë po, me njerë pas daljes tani ka dikurat 5%. Pra, është vërtet një në interesante e cilë do të shijet se mm. si do të zhvillohet në ditët dhe javët e arshme. Opozita ka kërkuar që kancelari Sholz të kërkoj votbesimin me njëherë, pra që është sot me gjithë se sot nuk do të ndollë mirë po javën e ashme, ose e, do të, nuk do të ketë kur farë në bështetje. Prandaj është një, thema ashtu një farë gare shumë e fuqishme tani mes opozitës dhe qeverisë mbetur në pushtet se si do të zhvillohen gjërë. Mund të jetë një krize provokuar nga liberalët, ndoshta duke parë se të paktenë si pasë sondajëve edhe partia e Sholësit nuk është se po gëzon një mbështetje të madhe për kundrazi në Gjermani, pra të provokojt me qënë se qënë ka rritur okay, në sondazhe. Po, po më vjenë mirë që po, je ka i kuptën një arsa koneshtë mi zhvillimet në Gjermani. E, eksiston kjo teori që ka provokuar, sepse partia liberale e ministrit Lindner, ministrit të Finansa, pra vërtet ka qenë kohët e fundit në rënje permanente në sondajë. Ndaj, edhe kë para ca ditësh, jave në kaluar, ka paracitur një propozim gjoja për daljen nga kriza, i cili ka dhe ku faqe dhe ku paraciten kërkesat të cilat është ditur që më parë, se partitë të tjera në në radhë të parë ekologjistët nuk do t'i pranojnë. Prandaj është trajtuar në fakt si një kërkesë për divorc, qysh me rastin e paraqitjes së këtij dokumenti dhe ka qenë vetëm çështje kohe kur do të prishet kjo lloj bashkëshortësie në tresh dhe ashtu dhe vërtet mund të jetë edhe një lloj provokimi për daljen nga qeveria mirë, po zërtaresht nuk mund të thua që është ashto. Por, jo zërtaresht, edhe të gjithë analistet në Berlin e kanë, e kanë komentuar si të tjilë. Nëse zgjedhjet në bashin sot në Gjermani, si do t'ishte konfigurimi i qeveri së Gjermane njësur nga sondajet? Nga sondajet e fundit të cilat janë publikuar në brëm, eh, Unionit CDU-CSU do të fiton të diku rreth 33-34%, do më nuk ka dalimet më da, AFD-ja, që është partia e djast radikale, do të fiton të dikurët 16-17%, SPD-ja, pra socialdemokratet e kancelarit shëllë, Sholc i kanë dikurët 16%, janë partia e tret, ekologistët janë mes 10 dhe 11%, ndërsa liberalit janë diku të 5%. Shpesoj që i kam thënë të gjitha në regull, sepse janë sondajet e bëra mbrëm, dhe si që jetë nga kjo, pra E, qeveria e arshme do të drejtohet nga Unionit CDU-CSU ose personet që pikrisht po e sheni tani në fotografi pra lideri i partijisë CDU, Friedrich Merz i cili është kandidat i Unionit së csu për kancelarë. Si pas gjitha gjasëve, a do të jetë kancelari i arshëm i Gjermanis, kuptohet nëse nuk ndohet diçka të për e paparashikur. E kuptoj, por nuk drejton do i vetëm, apo mund t'a bëj dhe qeverini vetëm, apo do shkojmë prapë në një koalicion me bazë të gjërë. <laughs> jo, jo, nuk. <laughs> Nuk, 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 do, nuk do të mund të adrejtoj vetëm, sepse me 33, 4, për qoftë edhe 20%, për që naturisht që nuk mund të adrejtoj i vetëm. E, në saj përket koalicioneve, situata është bukur e qartë, koalicioni i Unionit CDU-CSU është i mundur me këto parti. Me partijin social-demokrate që në Gjermani që uët si koalicioni i madhë, pastaj me ekologjistët dhe me liberalet. Mm -hmm. Fridrik Merz edhe mbrëm në televizion e ka përjashtuar që dodoj mundësie të bashkëpunimit me partijin djathtiste AFD, por edhe me të majten të cilën këtu e quen si e majta, radi jo radikale, por e majta i skajshme. Prandaj, Këto janë partit e blokut mesëm politik që, je, që mund të bëjnë edhe koalicione me zvete. Pra, në të armën do të kemi prap ndoshta socialdemokratët në pushtet, si pas mendimi tim kjo është edhe e, solucioni më i mund, shumë zgjidhja më reale, mirë po jo me Olaf Scholz në krye, por me një kancelar të ri, Um, që, i cili do të quet Fridrik Merci pas të gjitha gjatëve, po them nëse nuk ndonë do një tishka tepër, tepër e paparashikur. Mirë, kemi parë uh, disa nga drituosit e partive të ekstremit të djatë në Europë të egzaltuar nga fitoria Donald Trump, madje ato bën edhe një, një poster, Make West Great Again. Uh, si është parë në tek e djatëta Gjermane, mund të t'jatë një farë, uh, Mbështetja apo mund të arrisë disi, mund të apërdori ardhjën e Trump e djatë Gjermane për të treguar se ku po shkon kjo botë? <laughs> <laughs> Definitivisht që po, do më thënë, e, e djata Gjermane, pra AFD-ja në, në përgjësi, e cilat të kuptohemi shumë mirë, shumë shpesh ka dhe një politikë armisore ndaj të kueve, sepse arrot kjo, pastaj ka në disa rajone, ma dje është edhe gjykuar si fashiste, përndaj është një parti e cilat naturisht po përpi që të përfitoj nga fitoria e Donald Trump, këte kemi parë edhe nga Viktor Orban, këte kemi parë edhe nga forcat e tjera të djathiste në Europë, Europë. Mirë po, e djata Gjermana, për, e, madje, madje, e, e, lideria Alice Weidel e ka ajo tha se edhe Gjermani si duhet një loj Trumpi, pra një loj e, shkundje politike të mashtu. Naturës që po, përpishë që të përfitoj mirë, por në sëndajët e fundit, të cilat janë bërë mbrëm Po e them edhe një herë, mm -hmm. Partia AfD nuk ka kur falëvizje, ka mbetur e njëjtë në sondazhet të cilat ka qenë edhe më parë. Prandaj natyrisht përpjekjet janë aty, natyrisht e djathta shpreson se do të përfitojë, mirë po nuk jam fare aty por e sigurt që zoti Trump është edhe aq tepër i interesuar të bashkëpunojmë me të djatën në Gjermani. me Esmeralda edhe një gjë tjetër. Mm -hmm. E djathta gjermane e, ose AfD-ja më mirë të them, ndonjëherë është më radikale madje edhe se sa e djathta në vende të tjera si në Francë për shemb, ku Maria Marine Le Lepen ka refuzuar një lloj bashkëpunimi të ketë me të djatën gjermane sepse djata gjermane ka vërtet disa qëndrime radikale në disa çështje, madje edhe për të djatën në disa vende të tjera. Marin Lepen, por reformohet me sa duket. Edhe një të fundit, uh, uh, Bari, si është pritur në Gjermani, uh, presidenca, ardja e presidentit Donald Trump ishte përgaditur edhe për këtë skenar Gjermania, u uh, dukse Emanuel Macron ndërri është ta tha djesë se ne duhet përgaditemi ta bëjmë vetë Europën të madhe, uh, pra të mos presim as nga Amerika, as nga Kina, as nga Rusia, se qëfar do të ndodhë në vëndet e tyre. Make Europe great. <laughs> uh, e kam dhe gjuar. Po jo again, po uh, <laughs> jo again. Se se. Jo again, again, jo again të lutem, jo jo. Jo jo, se se. Kjo nëse thuhet again është një konotacion kretë kretë i ka buar. Um, pra, Pra, të mbetemi tek pyetja jote që është vërtet e rëndë për merancë. Gjermania nuk është e kënaqur me ardhen e presidentit Trump në pushtet, njëpoq Gjermania është një shtet demokratik i cili i respekton të gjitha rregullat e lojës dhe natyrisht që e ka uruar presidentin Trump dhe i ka ofruar partneritet për bashkëpunim, sepse Amerika është një prej partnerëve më të rëndësishëm të Gjermanisë. Gjermania nuk është e kënaqur edhe për faktin ekonomik në radhë të parë, sepse eksporti i mallrave gjermane në Amerikë në vitin 2023 ka qenë nëse nuk gaboj 157.9 miliard, pra rreth 160 miliard euro në vit. Ekspertët gjermane kanë logaritur, se e, Trumpi ka kërcënuar me njerë se do të vendosë dogana ndëshkuese, në si që quhet këtu në Gjermani, ndaj, ndaj importit të mandrave të huaja. Kjo do të thotë që kompanijë gjermane ose duhet të shkojnë në Amerikë dhe të prodhojnë dhe të punësojnë atje fuqinë pëntore, ose nëse eksportojnë më atje, atër duhet të paguajnë këtë loj gjobe. Kjo loj gjobe, si pas ekspertve gjermane, do t'i kushtoj ekonomi gjermane ose eksportit gjermane rrët 180 miljard euro në 4 vitet e ardhshme, pra vetëm nga kjo gjë prej 10% që ka paralajmëruar. Pra është thjesht interesi ekonomik në radhë të parë, sepse Trump ka thënë pse ne të importojmë madhra për ju, kur mund të prodhojmë këtu dhe kjo është ajo që ai e quan Make America Great Again, dhe në kuptimin e thjesht që Amerika të jetë e piqindë. Mirpo, edhe Trump duhet të llogarisë me e, e sanksioneve ndërshkuese nga Bashkimi Evropian, sepse edhe në Bruksel janë përgatitur masa ndaj do të jetë shumë interesant të shoh të shihet në fakt, nëse vërtet Europa, Bashkimi Evropian dhe Amerika do t'i lejojnë vetës të futen në një lloj lufte tregtare të cilën unë të drejtën edhe nuk e besoj atë shumë. Mirë po, thjesht përgjigjja ndaj pyetjes tënde është, Gjermania nuk është e para e kënaqur, mirë po Gjermania i respekton rregullat e lojës dhe ka ruan natyrisht dhe e mirëpret bashkëpunimin edhe me zotin Trump. Falenderoj shumë që ishe sot me ne. Ditë të mbar. Është kënaqësi natyrë.